Zvicra është njëri ndër shtetet më moderne në botë, me natyrën më atraktive dhe me mirëqenie më të lartë në glob. Arau, qytet mes dy lumenjëve, Jura dhe Are, prej nga edhe ka marrë emrin Arau. Ky vend pitoresk, që pozicionohet mes qyteteve Zürich, Basel dhe Lucern, konsiderohet si qyteti më atraktiv në Zvicër. Banorët e Araus kanë standard të lartë të jetesës. Vizitorët e shumët nga të gjitha anët e vizitojnë kryeqytetin e kantonit Aargau. Ata ndahen të admiruar nga ajo që i ofron ky rajon si nga aspekti arkitektonik kulturor, bukuritë natyrore dhe shumë befasi të tjera. Një fytyrë speciale e qytetit Arau që shumë kush e quan me admirim është Dashimel. Me këtë shprehje njihen dekorimet e qative të shtëpive në pjesët e vjetra të qytetit. Pjesa bashkohore e qytetit është e vendosur në pjesën e epërme me ndërtesa të bukura dhe pa ndërhyrë në shtëpitë e vjetra, të cilat janë ndërtuar në shekullin e 18. Këtu janë të vendosura edhe muzet, teatri dhe objektet e tjera për organizime të ndryshme kulturore e të biznesit. Qyteti është shumë i dashur, si për të rinjt, ashtu edhe për të moshuarit. Ai ofron të gjithë mundësinë e jetesës së mirë, cilësore dhe origjinale zvicrane. Arau, po ashtu nëse nuk e keni ditur, ka qenë selia e parë e qeverisë zvicrane. Në këtë rajon jetojnë një numër i madh i kosovarëve, të cilët janë integruar në shoqërinë zvicrane dhe kanë gëzuar të gjitha të mirat e mirëqenies dhe standardit të zvicran. Autoritetet vendore kanë shumë konsiderat për komunitetin shqiptar, të cilët janë angazhuar në të gjitha nivelet e institucioneve lokale. Po ashtu atë janë përkrahur që fëmijët e tyre të vijojnë mësimin plotësues në gjuhën amtare. Ky emision ka për dëshirë të na shikojë se si zhvillohet mësimi, si mësohet alfabeti i gjuhës shqipe tek ne, dhe cilat shkronja i kemi mësuar deri më tani. A mund të na përsërisë dikush cilat shkronja i kemi mësuar deri më tani? A, L, O, P, I, T, R, E, N. Ale? U, M, A, K. R, B, F, J. Pra këto ishin gjitha shkronja që i kemi mësuar deri më tani. Sot e kemi në radhë një shkronjë tjetër, një shkronjë të re. Ajo është shkronja D. E dini se si duket shkronja D? Ja shkruaj në tabele. Kjo është shkronja D e madhe e shkrimit. Pra me shkronjën D kemi shumë fjalë në gjuhën shqipe që fillojnë, si për shembull ditëlindja, dardani,
kemi diaspora, gjithashtu. A dini ju ndonjë fjalë me shkronjën D? Visar, a mund të na thuash një fjalë me shkronjën D? Dera. Bravo, shumë mirë, të lumt. Hapni ju lutem të gjithë fletoret dhe shkruni këtë shkronjë të re në fletore. Të gjithë. Dietarët na bëjmë më të ditur. Me diturit e fituar mund të punojmë më mirë. Mjetar janë të urtë. I ditur e i urtë ako më mirë. Hoppa, hoppa, ditë mbar, luajmë lojën me litar. Kush në lojë më shumë qëndron, ai lojën e fiton. Pedagogët në shkolla kanë vlerësuar se njohja e gjuhës amtare ju ndihmon atyre më së shumti për ta njohur edhe më mirë gjuhën e kantonit e që është gjermanishtja. Është shkencërisht e vërtetuar që fëmijët të cilët e zotërojnë gjuhën e nënës, atëherë ma lehtë e mësojnë gjuhën tjetër, ma lehtë integrohen e përparojnë në mësim në rregull se sa ata që nuk e vijojnë këtë mësim. Kjo është e vërtetuar plotësisht shkencërisht dhe mësimi i gjuhës shqipe, gjuhës së nënës, ju ndihmon që të jenë më të suksesshëm, jo vetëm në aspektin kombëtar, jo vetëm në aspektin për ta gjetur përkatësinë e vet të tyre njerëzore dhe nacionale, por edhe në aspektin profesional. Në kantonin Argaut nuk qëndrojnë punët keq, kur them nuk qëndrojnë punët keq, atëherë ka hapësirë për të qenë edhe shumë më mirë. Ne kemi 12 paralele këtu nëpër komuna të ndryshme që organizojmë mësimin plotësues në gjuhën shqipe dhe ne nuk do të ndalemi asnjëherë për arsye se jemi të bindur që kryejmë një punë të shenjtë në shërbim të fëmijëve tanë dhe gjithmonë nisemi nga jo se nëse fëmijët tanë flasin shqip, atëherë do të mendojnë shqip dhe sa herë që e kërkon atë dheu edhe do të veprojnë shqip dhe për këtë arsye ne nuk kursejmë asgjë që fëmijët tanë të jenë në kontakt me shkollën shqipe. Lapshi apo lidhja arsimtarëve dhe prindërve shqiptar për këtë rajon ka një bashkëpunim të gjatë me autoritetet dhe organizon mësimin plotësues për nxënësit nga Kosova në gjuhën amtare shqipe. Në përfundim të vitit shkollor, ata në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Kulturës në Zvicër organizuan ceremoninë e përmbylljes me program kulturor argëtues ku morën pjesë prindërit dhe nxënësit. Und allen anderen einen ganz guten Auftritt. Lidhja arsimtare dhe prindërve shqiptarë vepron në Zvicër që 25 vite më radhë. Posaçërisht në kantonin Argaut ne organizojmë manifestime të tilla dhe i organizojmë bashkë edhe me autoritetet zvicrane. Vazhdimisht ata janë prezent, sot ishin mbi 12 pjesëmarrës, qofshin kryetar shkolla nga Ministria e Arsimit. Es war ein sehr schöner Anlass. Und ich habe mich sehr gefreut über die Jam e lumtur për ftesën për pjesëmarrjen në këtë aktivitet. Es war eindrücklich für mich, dabei zu sein. Das besonders Schöne war, auch Kinder auf der Bühne wiederzuerkennen. Kinder, die bei uns zur Schule gehen. Diçka e jashtëzakonshme ka qenë që t'i shohim fëmijët në binë, të cilët vijojnë shkollat tona në cilësinë tjetër, me i pa se si ata prezantojnë në gjuhën amtare.
Ajo ka qenë për mua një ndjenjë e jashtëzakonshme. Wurzelt sind einerseits in der Schweiz, sie sprechen Vërej se fëmijët i kanë rënjët në Kosovë e në Zvicër. Në një anë, në Zvicër që flasin gjuhën gjermane, në anën tjetër gjuhën shqipe. reicher als andere, sie sprechen Ndërkohë, ata janë më të pasur se të tjerët, sepse i flasin të dy gjuhët dhe janë në të njëjtën kohë në dy shtete në shtëpinë e tyre. als ich die Kinder auf der Bühne gesehen habe. Ich durfte auch Kinder begrüßen. Fëmijët mu kanë drejtuar dhe i kam përshëndetur. Hallo, ich durfte auch vom Essen. Po ashtu e kam pas rastin të shijoj ushqimin tradicional shqiptar që më ka pëlqyer shumë. Dhe kam qenë shumë e gëzuar kur e kam kuptuar se ushqimi është përgatitur nga prindrit e nxënësve. Es gefiel mir ganz gut. Statistikat flasin se në Zvicër jetojnë rreth 250.000 shqiptar, shumica prej tyre janë nga Kosova. Këtu në Zvicër kam një provoj ndryshe në krahasim me shtetet tjera. Sidomos mendoj se këtu për shkak të shtetit si shtet me hapësirë jo të madhe dhe grumbullimi shumë i madh i qytetarëve tanë. Ne jemi në një statistikë që mendojmë se kemi mbi 250.000 shqiptarë në Zvicër. Por duke pa hapësirën e vogël që është në Zvicër, atëherë komunikimi në mes shqiptarëve shumë më i madh. Edhe organizimet janë më ndryshe në krahasim me shtetet e tjera, por mendoj se si sukses më i madh për fëmijët tanë që të cilët folin gjuhën shqipe bukur është mas pari shkolla shqipe, interesimi i prindërve edhe komunikimi i madh i bashkëdhetarëve në mes veti. Falenderoj në këtë rast edhe shumë shoqata kulturartistike që veprojnë në Zvicër, të cilat dinë ti të bojnë fëmijët tanë, dinë të bojnë bashkëdhetarët dhe aty shohin se si flitet shqip, si këndohet shqip, si vishet shqip. Andaj edhe frymojnë shqip ju dhe patë dhe ju. Komuniteti shqiptar përbën rreth 2% të popullatës atje dhe është komuniteti më i madh menjëherë pas atij italian dhe gjerman të ardhur në këtë vend. Unë për çdo vit mundohem që mos t'i mbeti mbarç në asnjë kanton kur bëhen organizime, sidomos kur organizimin e bën shkolla shqipe. E keni pa edhe vetë se interesimi i prindërve dhe i fëmijëve është mjaft i mirë, edhe pse kur e marrim për bazë numrin e fëmijëve të cilët duhet të vijojnë mësimin plotësues në gjuhën shqipe, edhe sa e bëjnë atë është vërtet numër shumë i vogël. Por megjithatë, duhet që sot edhe para prindërve i urova fëmin, por edhe prindrit që vërtet janë ende ndijnë nevojë që fëmijët e tyre të mësojnë gjuhën shqipe, që ende, sepse tash po flas me atë ende për arsye sepse kjo është gjenerata e tretë, por që është tepër e nevojshme. Gjuha shqipe as pak, as një fëmijë nuk e pengon në mësimet e tija të tjera, por vetëm e ndihmon. Kërkoj nga të gjithë prindrit, nga gjithë bashkëdhetarët tanë, për të gjithë fëmijët e cilët e kanë moshën për me plotësu, për me vazhdu mësimin plotësu në gjuhën shqipe, ta bëjnë atë sa nuk është vonë. Ata të cilët e vijojnë mësimin nuk është i keq, është mjaft i mirë. Edhe kjo bëhet krejtë në bazë të vullnetit të mirë edhe të shumë veprimtarëve të cilët me vitet të tëra. Tash veç 25 vjet punon dhe vepron lapshi në Zvicër. Do të thotë prej vullnetit tyne të mirë bëhet kjo punë. Keqja është që ndoshta nuk është arrit ende që shkolla shqipe të funksionojnë në mënyrë institucionale të shtetit Kosovës përmes Ministrisë së Arsimit, por megjithatë edhe kjo që ka bëhet, mendoj se është një heroizëm i punëtorëve të arsimit këtu, i veprimtarëve të cilët asnjëherë nuk po shohin vetëm e vetëm që fëmijët tanë të mësojnë gjuhën e vetë shqipe, të mësojnë kulturën, të mësojnë historinë dhe të jenë ata të cilët duhet të jenë. Shqipe,
Unë personalisht jap shumë vleftë për dituri, për ata dhe tash djali jam shkon në shkollë Shqip. Djali, vllavit, motra, kështu për mua do me thonë është shumë e rëndësishme me shku në shkollën Shqipe, me ditë gjuhën Shqipe. Shtëpi marr vesh në çdo ditë se ka përmirësime, ma shkurt edhe kur vjen prej gjuhës Shqipe, kallëzon çka ka mësu, ashtu ma shkurt gjatë përditshme marr vesh se ka përmirësime shumë të forta. Deri tash jena të kënaqur, po ka mundësi në shkollën ku atë në Frek, ku unë jam kryetari i Këshillit Prindërve, atë janë mbi 50 nxënësa ku vijnë mësimin e rregull në gjuhën gjermane, po në shkollën Shqipe janë diku 17 nxënësa. Edhe mësuesit e rregullta që mësojnë gjuhën gjermane, ato vetë kanë theksuar se nxënësit që mësojnë gjuhën e nanës prej fillimit, edhe në gjuhën gjermane janë më të suksesshëm. Do të për neve është nuk ka ne si shqiptarë që jena në vend huj, nuk ka gjë më të mirë se të organizohemi, ta mësojmë gjuhën, kulturën dhe traditat tona. Këtu financohet në bazë të fëmijëve. Sa fëmijë vazhdojnë mësimin plotësues se kanë një çmim të caktuar. Por nga ana institucionale, nga Kosova deri me tani furnizohen me tekstet mësimore, abetaret, por edhe kohëve të fundit, sidomos 2 vitet e fundit, përmes Ministrisë Diasporës kanë ardhur shumë libra, prej romaneve të ndryshme deri te lektyra shkollore, kështu që sa i përket librit si libër nuk mungon. Edhe është më e mira e mirës që këtu mësohet edhe me abetaren, që është mësohet edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, që është bërë unifikimi i saj, dhe është kënaqësi kur i sheh fëmijët e tanë që mësojnë të njëjtin program sikur se mësohet edhe në vend. Asnjëherë nuk mungon edhe ushqimi tradicional i jonë. Është shumë e rëndësishme që edhe mysafirët që patëm sot, që ishin një numër mjaft i mirë i zvicranëve, e shohin edhe ushqimin tradicional të shqiptarëve, përpos të tjerash. Jo e patë se në binën ku ishin nxënësit, po më gjithçka, prej veshjes kombëtare, prej asaj tradicionale, prej asaj të vendeve tjera, gjithçka ishte një folklor i shkëlqyeshëm. Përmes manifestimeve të tilla të përbashkëta që i organizojmë, sigurisht që japim një kontribut në fushën e integrimit dhe shteti zvicran, shoqëria zvicrane, posaçërisht sistemi dhe autoritetet shkollore këtu janë të interesuar që këta të rinj këtu që të integrohen dhe pastaj që të japin kontributin e vet si pjesëtar të barabartë kësaj shoqërie. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Në Zvicër jepet shumë çka nëse dim ta kërkojmë. Po nëse ne nuk dim ta kërkojmë, ato e mbulon plot. Andaj, kërkoj prej gjithë qytetarëve tonë, prej gjitha shoqatave tona që janë në grup shumë të madh, prej rrjeteve të ndryshme që tash kohëve të fundit janë duke u formu, sidomos prej rrjetit studentëve shqiptar, prej rrjetit avokatëve shqiptar kohëve të fundit kemi bë, rrjeti bizneseve shqiptare, pastaj do të jetë në formim edhe rrjeti mjekëve shqiptar. Të dim ku të drejtohemi për të marrë atë që është shumë e rëndësishme, por edhe që takon. Nëse nuk dim të kërkojmë të drejtat tona pikërisht për qytetarët tonë këtu brenda Zvicrës, ndoshta ato nuk jep. Andaj, mos të lejojnë asnjë qytetar jonë ti shkelën të drejtat e tij, vetëm sa i s'din me i kërku. Kjo është një mesazh që duhet të jetë për të gjithë qytetarët tonë. Unë kisha thonë prind sa më shumë të janë për këtë punë në shkollës shqipe, sa më të angazhuar, më të interesuar, sa është për të ardhmen tonë, për fëmijët tonë është shumë e rëndësishme. Kush është trim e kush është djalë? Sot atë dheu, zot me i dalë. Syrin kokën shqipe mali, gjoksin bjesh me kesunë mbi sy, tu po trima 3 kushtrimi, besa sa për liri. Mendoj se tubimet e tilla janë mase të domosdoshme, ju e patë edhe vetë ishte një atmosferë vërtet
shqiptare, vërtet vllazërore. Kam thënë gjithnjë e them që lidhja shqiptare dhe prindërit shqiptar bën një punë jashtëzakonisht të mirë dhe mu lidhja shqiptare prindërit shqiptar i bashkon të gjithë shqiptarët nga gjitha trojet shqiptare, pa dallim religioni ose përkatësie politike. Jo patë edhe sot këtu ishin të gjitha moshët, ishin fëmijët, pleq, të rinj dhe ishte kënaqësi e vërtet që t'i dëgjojmë fëmijët tanë duke vallëzuar, kënduar, recituar shqip. Derisa veprojmë në këtë mënyrë, nuk kam frikë se do të kemi rreziqe si popull. Jemi një kamp këtu që nuk është më ai që ka qenë përpara, kemi tash një integrim shumë më ndryshe, kemi në të gjitha institucionet zvicerane njerëz tanë që punojnë jo vetëm në detyra jo aq të ulta, por edhe në udhëheqje, kështu që krejt që kanë nevojitet tash për tash. Është bashkëpunimi, organizimi, unifikimi i qytetarëve tonë. Besoj që në të ardhme, faktori shqiptar në Zvicër do t'jetë jo vetëm faktor shumë i rëndësishëm për Zvicrën, por do t'jetë një faktor shumë i fuqishëm për zhvillimin e Kosovës. Zvicra është vendi ku më së miri ka bashkjetuar e kaluara me bashkohorën. Me pejsazhe rustikane dhe me qendra urbane më moderne. Ndoshta është vendi më i populluar në shtrirje gjeografike hapësinore me përqendrim të lartë të vendbanimeve. Ajo paraqet zona të shumta banime me ekonomi të zhvilluar dhe mirëqenie të lartë. Zvicra mbetet një ndër vendet imazhi i së cilës dominon në gjithë botën si një sinonim i standardit më të lartë, se si mund të funksionojë një shoqëri në botën e civilizuar.